Rama tha sot do bëjmë çmos dhe në 2030 ta çojmë flamurin në Bruksel. Është e mundur? Kur? Me këtë njeri, do më thënë, unë do vdes edhe s'ka përndodhur. Po pse? Pse? Po ja, po ta them unë. Ti do vdesësh tani, po ti do vdesësh pas 50 viteve. Po, po me këtë. Po jo më pas 50 vite do futem në një ditë bëhe. Po Rama ka një fjalë të bukur. Po. Që kur na dall dinë. 50 ndoshta të lash pak, pas 100 vjetësh. Po në dall dinë ti ja thot, unë thot problemi më të madh thot e ka me historinë. Po. Domethënë se si do më shikojnë mua. Ja si do ta shikoj unë Ramën, sepse ai është më rrizës se unë. Si të shikoj e sa të pasot tani 100 vjet më pas. Okej. Meqaj, është e mundur në 2030 në duke parë edhe konjunkturat në rajonale të ndërkombëtare? E mundur në këtë rast është që Rama do të 30 do të kryeministër. Kjo është gjë. Mbaroj. Analiza. Ai pra ka folur për vete, jo për Shqipërinë. Okej. Dini ku do të tash është në Evropë, çështja është. Vetë kryeministër, pra ti ke pranuar që është kryeministër, pra ti e pranove. Pra në shikoj tani në inkuajencën tonë. Jo, e bukur është. E bukur është që e pranon opozita. E kuptoj, kuptoj. Shikoj, shikoj. Çisa bukur. Prit, se s'ka të bëjë opozitën fare, fare. 2024, 2030. 6 vite i quan të s'ka të bëjë me opozitën, ka të bëjë me perceptimin tat. Jo, ja, për pyetjen për bëjmë. Sepse ke ndërgjegje të qartë këtë rast. Po mi më ne po flasim fare. Atëherë, po mbyllëm të lloj gjëja, është kështu. A do jetë kjo? Po jo, është ai kryeministër më. Ora nuk thash pra. Pra pyetja, çfarë bëre me gatë? Shikoj si tash sikur nuk pyetja tani. Nuk mundojm kryeministër. Unë kupton që do të bëjmë kjo lloj gjëje që do jetë deri në 2030. Pyetja ishte e qartë. Do bëj përpjekje që në 2013 Shqipërinë ta futë në Evropë. Jo, jo, tash këtë jo. Po si e bëre pyetjen? Unë tash. Më thuaj se duhet të di. Ka thënë që në 2030 Shqipëria do jetë pjesë e BE-s. Atëherë do jetë 1 minutë tani. A pra tani. 1 minutë se kjo pyetje ndërtu në këtë formë. Ai mund të jap edhe dorëçi nëse po dim Ramës ç'a bën. Po. Kjo pyetje në këtë formë nuk i jep të drejtën Ramës të thotë këtë shprehje, sepse po e lam 24 pushtetin me ç mekanizme do ta shpirej në Evropë. Pa i po flet për shtetin më burë, nuk po flet për qeverinë e tij. Po dakord, shteti shqiptar do hyn në 2030 apo? Edhe një herë, shteti shqiptar për meçën në Europë çon vetëm Rama, mos u tri. Nuk është diçka abstrakte. Vetëm Rama na çon. Çka do të thotë? Që opozita do ta ndryshojë gjithë mekanizmin dhe po e ndryshoi opozita mekanizmin, do thotë që s'ka të drejtë Rama thotë në 30 në Evropë. Rregulli, rregulli, dakord.